një ditë në Fakultetin e Arteve në Universitetin Kristal, Tiranë. Studentët janë duke realizuar portrete apo natyra të qeta në teknikën e vajit. Pedagogu i pikturës së Kavaletit, Klement Zoraqi, një piktor i njohur i skenës së arteve të bukura, herëherë hedh penelata të shpejta, si për t'i orientuar disi studentët pa ndryshuar as pak drejtimin e tyre artistik. Po asistojmë në orën e pikturës në vitin e parë në Fakultetin e Arteve dhe Arti Figurativ. Këto lënda bazë është piktura dhe vizatimi dhe specialitet kemi grafikën dhe dekoracionin. Ky vit është viti i dytë i funksionimit të Fakultetit e Arteve. Konkretisht ky është viti i parë, por gjithsej kemi dy vite akademike që funksionon kjo shkollë. Gjithçka nga natyra. Gjithçka nga modeli. Gjithçka me nota realiste. Aktualisht po punojmë me modelin nga natyra, me portretin nga natyra, por nuk është e limituar vetëm me portretin, por gjithsekush mund ta interpretojë modelin e natyrës, siç dhe shikohet, si portret, si portret me duar, ose edhe si figurë plotë. Pra, modeli, orientimi nga natyra është baza e shkollës, por liria e interpretimit është në dorë me gjithsekujt edhe në orientimin e mësuesit pedagog. Studentët e pikturës i përmbahen së dukshmes, kërkojnë të hyjnë në thellësi të karakterit, guxojnë në hedhjen e ngjyrave, fillojnë të shpalosin individualitetin e tyre. Nga jeni? Unë jam nga Berati, Melda Deliu, viti i dytë, Fakulteti i Arteve dhe nga pikturë. Melda, ardhur nga qyteti Shtëpizave të njëmbinjëshme, i piktorëve të famshëm të së shkuarës, ka nisur të formëzoj në Telajo një natyrë të qetë me lule. Për momentin, po, jam duke punuar një natyrë të qetë, por që edhe portreti nuk mungon, jam edhe në atë gjinim. Kam gati 8 vjetë, kam studuar në liceon artistik në Berat, më pas kam vazhduar në një 2 vjetare tjetër restaurim veprash arti, nërse tani jam këto për pikturë. Eltoni, pas 17 vjetësh qëndrimi në Greqi, edhe ai ka zgjedhur Fakultetin e Arteve në Universitetin Kristal për të hyrë në botën e artit të ngjyrave. Ervisi nga Tirana vjen rrugëtimin e tij të gjatë artistik, të nisur 8 vite më parë. Elida. Dy kopje të veprave të Van Goghut. Një filles e bukur me veprat e mjeshtrit të madh flamand. Një filles që të animoje ka shpon hapat e parë të afirmimit të individualitetit të saj. Studentët hedhin në Telajo ndjesitë e tyre. Kërkojnë të shprehin vetveten. Janë në kërkim teknikash dhe stilesh karakteristike. Fakulteti i Arteve në Universitetin Kristal. Një akademi e re, që sa kaq ka marrëdhën drejt një shkolle të mirëfill të artit. Një botë e re, që po hedh hapa të sigurt në skenën e kulturës. Një shkollë e re, që përmes personaliteteve të mirënjohura dhe strategjisë së qartë artistike, kërkon të plotësoj botën e artit me atë që ndoshta i mungon. Bazat e vërteta të artit realistë.